Tre golat të Dino Medjedovicit dhe 2 të Besart Ibrahimit i kanë dhënë fitore mbindëse 5-1 ekipit të Shkëndijës në ndeshjen e sotme kundër Makedonia Gjorçe Petrovit në stadiumin e qytetit në Tetovë. Golin e parë për Shkëndijën e shënoi Medjedovic në minutën e 10 të takimit. Në minutën e 28 akordohet penalti për Shkëndijën dhe e shënon Besart Ibrahimi për 2-0. 2 minuta më vonë sërish Ibrahimi shënon për 3-0. Pjesën e parë të takimit me 4 gola e përmbyll Dino Medjedovic në minutën e 42. Në pjesën e 2 gjithsesi në minutën e 55 sërish Medjedovic shënon gol dhe Shkëndija tashmë avanson me rezultat 5-0. Në minutën e 58 mysafirët shënojnë gol përmes futbollistit Ivanovski. Me këtë rezultat edhe u mbyll ndeshja e sotme në Tetovë. Në ndeshjet e tjera u arritën këto rezultate: Pobeda Bregallnica 0-0, Shkupi Pelisteri 1-0, Sileks Renova 3-0 dhe Vardar Rabotnički 2-0.